Islami në përmjet haditheve 2. Falja e namazeve kaza. Në jetën e pejgamberit ton të dashur, ka ndodhur që ai të mos e fal namazin në kohën e vet edhe për një arsye tjetër që është një situatë zakonshme me të cilën mund të ballafaqohet çdo njeri. I dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të ka urdhëruar. Kush e haron një namaz pa e falur, ta fal sapo t'i kujtohet. Sepse vetëm kështu është e mundur shlyerja e tij. Pejgamberi paqja qoftë mbi të, për namazet e pafalura në kohën e vet për shkak të ndonjë arsyeje, siç është haresa apo gjumi, kërkon nga besimtarët që t'i falin më një herë sapo t'u kujtohen dhe kështu u ofron një lehtësi të madhe muslimanëve. Kjo sepse sado të kujdesshëm dhe të ndjeshëm të jemi në lidhje me faljen e namazeve në kohën e vet, përsëri mund të ballafaqohemi me situata të tilla. Kështu edhe pejgamberin ton, me gjithë kujdesin dhe ndjeshmërinë e tij të thellë ndaj namazit, një herë ka ploj gjumi dhe nuk mundi të falte në kohën e vet namazin e sabahut. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, bashkë me shokët e tij ishin në një udhtim të vështirë dhe dikush, duke mos e përballuar dot lodhjen e udhtimit, kërkoi që në mbrëmje të pushohej në ndonjë vend. Megjithse Muhamedi, paqja qoftë mbi të, shprehu shqetësimin e tij lidhur me kohët e namazit, por sahabët me të vërtetë ishin lodhur dhe meritonin një pushim të tillë. Për t'i zgjuar nga gjumi, kur të hynte koha e namazit sabahut, caktuan Bilal Habeshiu. Në orët pranë mëngjesit të gjithë qenë zhytur në një gjumë të thellë. Madje për shkak të një udhëtimi aq të vështirë, edhe Bilali, i cili vullnetarisht pranoi të vigjilonte, ju dorëzua lodhjes dhe gjumit. Kur u zgjuan, koha e namazit sabahut kishte kaluar, madje dielli ishte ngritur paksa në qiell nga pika e lindjes. Bilali u pezmatua tej mase për shkak se e kishte mposhtur gjumi dhe e quajti veten përgjegjës për mos faljen e namazit në kohën e vet, duke thënë se deri atëre kur nuk e kishte zënë një gjumë kaq i rëndë. I dërguari i mëshirës për botrat ju drejtua me fjalë ngushëlluese Bilalit, i cili vullnetarisht kishte pranuar të vigjilonte dhe për arsye që si kishte në dorë, nuk e kishte kryer detyrën. Pa dyshim që Allahu atëre kur deshi na i mori shpirtrat, dhe po atëre kur deshi në i ktheu sërish. Kjo fjalë qetësuese për Bilalin është vërtet domethënëse. Pastaj, kur dielli u ngrit mirë në qiell, ashtu si për herë i kërkoi muezin Bilalit që të këndonte ezanin. Të gjithë e pranishmit morën abdest dhe kur zbardhi dita plotësisht e falën namazin. Në këtë ndodhi ku për shkak të gjumit nuk arritën të falnin në kohë namazin e sabahut, i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të pati thënë: secili le ta kap dhe vene vet për koke, kërpeshi dhe të largohemi prej këtu, sepse këtu kemi shejtanin pranë. Me këto fjalë pejgamberi paqja qoftë mbi të bëri të ditur se mos falje e namazit në kohën e vet është punë e shejtanit, prandaj duhen marr masa që të mos përsëritet e njëjta situatë harresa. Mos falje e namazit në kohën e vet pasi të merren masat e duhura, nuk konsiderohet faj apo neglizhencë si braktisja e namazit me vetdije e duke qenë zgjuar. Nëse e falim sapo të zgjohemi namazin që i ka kaluar koha për shkak të gjumit, kjo mjafton për ta shlyer gabimin. Madje pejgamberi ynë i nderuar, ata të cilët e falin rregullisht namazin sunet, nëse pa dëshirën e tyre u kalon koha e namazit sabahut, i ka këshilluar që të veprojnë njësoj si kur të falnin namazin në kohën e ti të caktuar. Gjatë këthimit prej një udhëtimi, kur një shok të ti e zëgjumi në kohën e namazit sabahut dhe a i zgjohet duke lindur dielli, i dërguar i Allahut paqja qoftë mbi të, e këshillon që të pres pak sa të ngrihet dielli në qiell, pastaj urdhëron. Ata të cilët vazhdimisht i falin në kohë dy rekatet sunetet sabahut, leti falin ato edhe kur të ngelin pa falur, kaza. Kuptimet e përmbledhura në fjalën faleni namazin ashtu siç më shihni mua duke u falur, tregojnë qartë
se ne e mësojmë në përmjet shembulit pejgamberit, paqja qoftë mbi të, pra në përmjet praktikës së tij se kur dhe në që mënyrë duhet i kompensojmë namazet e pafalura në kohën e tyre të caktuar. Në bazë të këtyre fjalëve, një besimtar duhet të tregoj kujdes të veçantë që namazin, i cili është një ndër parimet më themelore dhe ndërtreguesit më të qartë të të qenit adhuruesi Zotit, ta falë të plotë dhe në kohën e vetë. Por në qofë se me gjithë kujdesin e veçantë për faljen e namazit, për ndonjë arsye si haresa apo gjumi, ndonjë namaz nuk arrijmë ta falim në kohën e vetë, këto namazet duhet falen me njëherë sa po të kujtohemi për të. Kryerja e namazit kaza si metod ashtu si që ka treguar i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të, në të vërtet ka të bëj me namazet që kanë ngelur pa u falur në kohën e vetë për shkak të ndonjë arsyeje që nuk është në dorën e njeriu. Kjo në bazë të parimit kuranor se Allahu nuk e ngarkon askënd për të i fuqisë të ti. Prandaj një person nuk është përgjegjës nëse ballafaqohet me situata që e tejkalojnë fuqinë e tij. Kurse braktisjen e namazit me vedi, pa ndonjë arsye, i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të, e ka cilësuar si një gabim që nuk i ka hije sjelljes së besimtarit, duke thënë: "Dijeni mirë, nëse namazi ngelet pa falur për shkak të gjumit, nuk është faj. Faji është që personit mos e falë namazin e ngelur derisa të hyjë koha e namazit tjetër, prandaj ai që e zë gjumi dhe nuk e falë namazin, le ta falë atë kur të zgjohet dhe të nesërmen, le ta falë atë namaz në kohën e vetë." Nuk duhet haruar se mungesa e dëshirës dhe përtatësia në faljen e namazit, në Kuranin fisnik është përmendur si një nga cilësitë e hipokritit. Mos falje e namazit dhe vonimi i ti derisa të hyjë koha e namazit tjetër, ose zhytja në preokupimet e kësaj bote duke i besuar faljes kaza, është një qëndrim që nuk i shkon as pak besimtarit sinqert. Sepse për një besimtar zbatimi i përgjegjësive ndaj Allahut të lartëmadrishëm, qëndron para çdo lloj preokupimi, prirje apo interesimi për diçka tjetër. Madje forma më e mirë e realizimit të kësaj detyre për një individ besimtar është që ai të ndajë një kohë të posaçme për një ibadet kaq të lartë siç është namazi, të shkojë në xhami dhe ta falë atë me xhamat, sepse një person i cili e lidh zemrën me xhamin, para që pas një vakti e pret me dëshirë vaktin tjetër, në tmerrin e ditës së Kiametit, ku nuk ka strehim tjetër, do të strehohet në mbrojtjen e veçantë të Allahut. Ndërsa besimtari i cili e ka të vështirë ta vazhdojë faljen me xhamat, duhet të ketë kujdes që namazet i falë në kohën e vet, pra duhet të përpiqet që të marrë masat e duhura që të mos i kaloj koha e adhurimit. Nëse mendon se nuk do të mund të zgjohet, duhet të veprojë si pejgamberi paqja qoftë mbi të, pra të kërkojë ndihmë nga dikush ose të marrë masat e veta, si për shembull duke kurdisur orën apo duke bërë shprehi që në mbrëmje të shtrihet më herët për të fjetur. Muslimani i cili çdo moment është i gatshëm të dalë para krijuesit madhrishëm duke u përpjekur që brenda ditës të qëndrojë sa të jetë mundur me abdest, do të përjetojë edhe kënaqësinë e faljes namazit në kohën e vet, por edhe do ta begatojë jetën e tij duke e përkujtuar Allahun në çdo moment.